Si që edhe ju kemi informuar në mënyrë të vijueshme, në bazë të vendimit numër 38, datë 1 tetor 2022 të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, në bazë të dy udhëzimeve, 11 të datës 24 tetor 2022 dhe udhëzimit numër 12 dhe udhëzimit 13 të datës 27 dhe 31 tetor, në çdo dek të Partisë Demokratike ka nisur procesi për marrjen e propozimeve nga strukturat në çdo nivel strukture. Pra, përveç shprejeve të interesit të cilët ju i keni ndjekur nga selia e Partisë Demokratike apo nga mediat, në çdo deg, në çdo nivel strukture, janë marrë propozimet për kandidaturat, për primaret, për çdo bashki të vëndit. Për Tiranën, janë pritur në orët e vona të ditës së mbrëmshme, janë marrë dokumentacionet nga gjitha degët, pra nga 16 degët e Tiranës. Për shkak të intensitetit shumë të lartë të procesit, për shkak të interesit, po aq të lartë për primaret, kokoe ka qenë e mbledhur çdo ditë, pra edhe në fund të javës. Ditën e djeshme, si kurse e përmënda, të 16 degët e Tiranës, ka ndërzuar në orët e vona të mbrëmjes dokumentacionin. Sot në mëgjes, kokoe ka bërë mbledhje, është mbledhur pra, dhe ka shqyrtuar të gjithë dokumentacionin e ardhur nga 16 degët e Tiranës. Dua të sqaroj këtu që kokoe nuk përcakton, nuk vlerëson kandidaturat, po vetëm ka shqyrtuar nëse dokumentacioni është plotësuar, konform vendimeve përkatëse që unë sapo i citova. Pas shqyrtimit pra të dokumentacionit të ardhur, unë po lexoj emrat e atyre personave që janë vetë kandiduar apo që janë propozuar nga 16 degët për bashkinë Tiranë dhe të cilët kanë plotësuar dokumentacionin përkatës. Emrat janë si më poshtë vijon dhe janë të rjeshtuar në bazë të rendit alfabetik. Adriana Kalaja, Belind Kliçi, Engeleda Fejzo, Fatmir Merkorçi, Gerti Bogdani, Ilir Ali Mehmeti dhe Jul Deda. Këto pra janë kandidatura të cilat në bazë të nenit 12 të statutit të Partisë Demokratike i kalojnë për shqyrtim dhe për vendimarje kryesisë së Partisë Demokratike e cila do të mblidhet në ditët në vijim. Kokoe do të mblidhet përsëri sot për të marrë në shqyrtim dokumentacionin e ardhur dhe nga degët e tjera, apo për të marrë në shqyrtim dhe disa kërkesa që i kemi, që janë adresuar në emër të kokoes për shtyrje afati në degë të caktuara. Në përfundim, unë si kryetare e kokoes do doja të falenderoja të gjithë personat që kanë besuar në procesin e primareve të Partisë Demokratike si procesi më demokratik i një force politike, pra fest e demokracisë. Këta personat të cilët pra shprehën dëshirën për të kandiduar, duam t'i falenderojmë, po ashtu duam të falenderojmë edhe degët e Partisë Demokratike për organizimin e procesit të marrjes së propozimeve në çdo nivel strukture, proces i cili po vijon edhe tani që ne flasim në të gjitha degët e tjera, pra përveç Tiranës. Për degët e tjera, pra për vendimarjen, do t'ju njoftojmë në vijim. Ju faleminderit.